Jo ndonjë, po fjala vjen, bëni sa doni. Po komunikoj vendimin e kryesisë për emërimin në krye të komisioneve pranë Komitetit Drejtues Kombëtar të LSI-së, në krye të Komisionit Çështje Ligjore Institucionale Erisa Xhixho, të Komisionit për Integrimin Evropian Kedi Mehmetaj, Komisionit Politikës Jashtme Arben Cici, Komisionit të Sigurisë Kombëtare Barisha Qiri, Komisionit Strategjisë Zhvillimit Ekonomik dhe Punësimit Majdin Lazimi, Komisionit Bujqësisë Profesor Luiq Turmalaj, Komisionit Turizmit Ralf Gjoni, Komisionit Mjedisit Ardi Qela, Komisionit Infrastrukturës dhe Zhvillimit Territorit Përparim Spahiu, Komisionit të Energjetikës dhe Industrisë Adela Shera, Komisionit të Arsimit, Inovacionit dhe Kërkimit Shkencor Profesor Jorgaq Kaçani, Komisionit Shëndetësisë Vangjel Tavo, Komisionit Mirëqenies Sociale Gruas dhe Familjes Silva Cakat, Komisionit Kulturës, Rinjtë dhe Sporteve Armando Bora, Komisionit për Çështjet e Drejtat Njeriu dhe Minoriteteve Thanas Poçi dhe Komisionit për Marrëdhënie me Mediat Linda Karadaku. Që do thotë se këto komisione shumë shpejt do të fillojnë punën për të bërë një vlerësim të arritjes deri tanishme sipas fushave, por njëkohësisht edhe të përgatitjes jo vetëm të programit elektoral për vitin 2000 për zgjedhjet e 18 qershorit 2017, por njëkohësisht edhe për gjithë periudhën afatmesme apo dhe afatgjatë të zhvillimit të vendit. Kështu që e keni fjalën ju. Zotëmetan Ertila Dosti nga Ora News. Pyetja e parë, a ka qenë në fokus të mbledhjes së sotme ecuria e koalicionit me Partinë Socialiste? Mbledhja nuk ka qenë dhe shumë e gjatë, sepse çdo lloj diskutimi i tillë do të kërkonte një kohë të gjatë, por mbledhja ka qenë e qartë në përgatitjet e LSI-së për të tërhequr ekspertë më të mirë brenda saj, por edhe nga shoqëria civile apo nga grupet e interesit për të përmirësuar më tej programin e saj, por njëkohësisht edhe për të përgatitur programin e ardhshëm elektoral në funksion të një rritje ekonomike më të lartë dhe të një punësimi të qëndrueshëm dhe më cilësor. Nuk ka patur një diskutim të veçantë për këtë çështje. Së dyti, gjatë kësaj periudhe të bojkotit dhe protestës së opozitës, nuk kanë munguar ftesat, le të themi, nga disa eksponentë të Partisë Demokratike. Qëndrimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim është mjaft i qartë. Zgjedhjet e 18 qershorit janë vendimtare për të ardhmen europiane të Shqipërisë. Ato së bashku me vazhdimin e zbatimit të reformës drejtësi dhe fillimit të procesit të vettingut janë jashtëzakonisht kyçe, pra dhe standardi i këtyre zgjedhjeve për çeljen e negociatave për antarësinë, por njëkohësisht edhe për vetë zbatimin e suksesshëm dhe të besueshëm të reformës në drejtësi në të ardhmen. Deklaruat pak orë më parë që opozita ka parlamentin, mazhoranca ka qeverinë. Jemi në kushtet kur opozita po kërkon çadrën, është tek çadra dhe në këtë rast çfarë duhet të bëjë mazhoranca? Besoj se dialogu është e vetmja rrugë për të zgjidhur çështjet që ngrihen, të cilat kanë të bëjnë me standardet e zgjedhjeve dhe për të shtëruar mundësitë praktike të realizimit të garancive që kërkohen lidhur me standardet e zgjedhjeve dhe për të përfunduar edhe reformën zgjedhore që duhet kishte përfunduar prej kohësh.
Dhe asnjëherë nuk do të hequr dorë nga dialogu, sepse çdo lloj retorike konfrontuese nuk është në mirë të vendit, pasi dialogu politik majorancë opozit është kyç për suksesin e reformave që kemi ndërmarrë, që i vlerësoi dhe Parlamenti Evropian me rezolutën e tij më të fundit, po akoma shumë të reforma që duhet të zbatohen në javët që vinë, në muajt që vinë, dhe padyshim kurorëzimi me sukses të plot i zgjedhjeve është vendimtar për 4 vitet që vinë, por më shumë se kaq. Zoti Meta, a keni vendosur një afat kohor kur do të vendosni për koalicionet e ardhshme? Domethënë, me cilin koalicion Partia Lëvizja Socialiste për Integrim do të shkojë në zgjedhjet e ardhshme? Se kjo ka qenë një përgjigje e qartë edhe më parë që ne vazhdojmë me këtë koalicion të mbushim gjitha detyrimet dhe përgjegjësitë tona, dhe kjo është kryesore sepse çdo ditë, çdo javë që vjen, të gjithë kemi përgjegjësi të mëdha për të përmbushur dhe do të bëjmë gjithçka për i klim sa më konstruktive, jo vetëm brenda koalicionit qeverisës, por edhe për i klim sa më konstruktive në gjithë jetën politike të vendit dhe në parlament, ku natyrisht e kam theksuar që jo se majoranca nuk është parlament, po parlamenti mbi të gjitha është opozitës, se majoranca ka edhe qeverinë, përveç se padyshim që është majorancë parlament. Zoti Meta, pyetja fundit, ju keni deklaruar se nëse zoti Rama me koalicionin e tij nuk arrin 71 deputet pas zgjedhjeve 18 qershorit dhe nëse po ashtu zoti Basha nuk arrin 71 deputet me koalicionin e tij pas këtyre zgjedhjeve, LSI-ja do të jap kontributin për krijimin e qeverisë re. Ku e bazoni ju këtë betejë numrash në një farë mënyrë, këtë kalkulim? Në daljen vetëm në zgjedhje të partisë tuaj me një koalicion të vetin? Ne nuk bëjmë asnjë kalkulim numrash aq më tepër parakohshëm dhe të panevojshëm, sepse tani është çështja për të kalkuluar arritjen e standardeve më të larta në vazhdim të zbatimit të reformës drejtësi dhe të zgjedhjeve të 18 qershorit. E nënvizoj me rëndësishme se rezultati çdo force politike, përfshirë dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, është rezultati dhe nota që do të marrë Shqipëria dhe shqiptarët në 18 qershor për procesin, për cilin duhet të kujdesemi që tani. Faleminderit shumë dhe natën e mirë.